shumë keq me datat, nuk më mund asnjë datë. Dhe gjithë ditëlindjet i shënoj te Google Calendar, ku 7 ditë para më thotë sot është ditëlindja e njërit, sot është ditëlindja e tjetrit, nesër është ditëlindja e tjetrit. Kjo është një datë 28 qershore 2007-s, që ky zotria Steve Jobs shpiki iPhone 2G, ku në atë moment u ndryshonte bota jonë e të gjithëve përgjithmonë. Rivolucionoi botën e muzikës, e fotografisë, e librit me një goditje. Ky jam unë që bërtas ditën që mbarova universitetin. Dhe në atë moment pasi pash eventin e Steve Jobsit, u emocionova dhe thash që kjo është e ardhmja e botës për 20 vitet e ardhshme. Njerëzit do ndërtojnë aplikacione të jashtëzakonshme. Do me thënë, imaginoj që sot nuk do kishim as WhatsApp, as Facebook, as Instagram, në qofë se Steve Jobs nuk do shpikte aplikacionet. Në atë moment unë mendova dhe vendosa që do punoja me aplikacionet. Në vitin 1900, ekzistonte ky telefon. Besojte Boom Cart, duhet a kemi parë. Në 2007, iPhone 2G-ja. 2017, iPhone X. Në 2027 nuk e dim se çfarë do kemi, se kemi den fare domethënë. Ajo që unë mendoj është që teknologjia do avancojë aq shumë sa instrumentet që ne do kemi në trupin ton do na lexojnë mendimet, do arrim të nuk do kemi më nevojë për një telefon në dorë. Ktu fillon historia ime nga zero. Kam pasur dy momente që kam filluar gjërat nga zero. Momenti i parë ka qenë kur kam shkuar në Itali. E mbaj mend si tani do me thënë momenti që kam zbritur tek stacioni trenit, po shifja disa rrugë gjigande që si kisha parë ndonjëherë, makina që jesin shumë shpejt, motora që jesin shumë shpejt, çdo gjë lëvizte shumë shpejt, u habita. Vajta në universitet, futem tek dera universitetit, shof një sall gjigande me njerëz me laptop. Un laptop si kisha parë ndonjëherë në jetën time. Vetëm në televizor. O s'kisha pas as një, aty ishin mbi 100 laptop. U afrova, po shifja, vajta në shpi, e thash, oba, se bëjt do të universitetin. Pse që, ditë e parë, duhet një laptop, kishin gjithë laptop. Bleva laptopin 1800 euro, mbaj më në 2004, ka qenë një shifër e tmerrshme, sikur të blie një makinë tani. Mora laptopin dhe u ktheva në universitet. Më desh nga ti një vit që ti integrohesha dhe mbaj mend që pas një viti fillova të njifja kulturën italiane, fillova të futesha në atë bot që ishte Universiteti i Bolonjës, shumë impresionante. Dhe vazhdova në atë moment që të vendosja që të punoja vetëm me aplikacione. Do me thënë, shokët e mi thoshin, ore ti e çmëndu, ç'a po bën? Mu thoshja, mua më duket e ardhmja. Zero e dytë ishte në Tiranë pas 10 vjetësh. Vi në Tiranë pas 10 vjetësh. Në muajin e parë më ka ndodhur në 30 ditë mbi 60 evente që si kisha pa ndonjëherë as në ëndër. Eventi i parë ishte kam çar një 5 goma brenda muajit. S'kisha pa ndonjë gropa me sy. Në një grop çava 2 goma. Dhe para dhe mbas. Një event tjetër ishte ngrihem në mëngjes, nuk gjej më makinën. Dhe këtu filloi historia ime në Shqipëri. Kur je sipërmarrës i ri, kujton se mund të bësh gjithçka, çdo ide është biznes, lekët janë aty o bobo. Po kur fillon realiteti, kupton që e vetmja gjë që ke në dorë është energjia e jashtëzakonshme që ti duhet të kesh, është vullneti, është mos të rrezosh kurrë. Kjo është një frazë që e dëgjojmë në të gjitha diskutimet që thonë njerëzit që kanë bërë diçka në jetën e tyre, po është më besoni që Chelsea mos të rëzoj është kur, sepse gjatë gjithë kohës ke goditje nga të katërta anët. Nga të katërta anët. Dhe ngelesh gjithmonë pa lek. Ma besoni që ngelesh gjithmonë pa lek. Punon, ke diçka, merë lek diku, ngelesh gjithmonë pa lek. Pasi kuptova që aplikacionet, për të bërë aplikacione për të tjerë, nuk ishte biznes. Dhe në atë moment, thash do bëj një aplikacion për veten time. Aplikacioni i parë që kam bërë ka qenë në Itali, i cili falimentoi, një startup goxha interesant, për motive të ndryshme, të gjithë falimentojnë në fillim, s'kanë gjithë të keqe.
Që që është normal, e? Dhe në atë moment vendosa që të bëja diçka në Shqipëri. Qa do bëja food delivery? Do me thënë ishte momenti që në 2013, në kur unë kam filluar të studioja këtë sektor, kuptova që ishte momenti i këti biznesi, në të gjithë botën, në, jo vetëm në Shqipëri. Ok, në Shqipëri isha çdo gjë nga zero, thash, ok, do ta provoj, gjë për të humbur nuk kam, maksimumi do kthehem mbas. Aty njoh disa persona, isha me vllajin, me Xhulion, njoh Feridin, një nga kofondatorët, dhe i them, Ferid, është person drejtor banki, i them, shif, kam këtë model biznesi, dua ta bëj. Edhe ai e pa, shumë interesant. Zgjodhëm modelin, tani duhet të zgjidhim emrin. Kur zgjodhëm modelin, ajo gjë që kuptuam ishte në vitet 2000 për shembull, të gjithë që nuk e di pse, po porositin ushqimin online e quanin catering. S'ka lidhje fare. Cateringu bëhet për dasmat, për ditëlindjet, s'ka lidhje me ushqimin online. Pastaj evoluam quhet shërbim taksi. Po kjo çfarë lidhje ka shërbim taksi prap, hajt më. Dhe menduam që në 2020-ën, kjo është çik optimiste si gjë, ta quajmë Baboon. Çfarë është Babooni? Është ky këtu. Zgjedhja e emrit ka qenë një nga gjërat më të vështira, sepse donim të gjenim një emër i cili nuk lidhet drejt për drejt me ushqimin, duhet të ishte një kafsh që nuk ishte e përdorur nëpër botë, se pak a shumë aplikacionet për ushqim janë të kanë secila në një kangur, në një panda, majmuni s'ishte e përdorur. Dhe ishte duhet të gjenim një majmun, sepse majmuni duhet të gjenim një majmun të zgjuar. Ka qenë e vështirë. Po sepse thuash majmunë, sepse thuash zoq, kanë 100 zoq, e kupton? Edhe majmuna ka shumë lloj. Babuni, babuini, është një majmun i cili është shumë inteligjent, është më inteligjent i edhe ushqim shumë hams. U bë gati 3 vjet që babuni ekziston. Shumë njerëz ndoshta e njohin, shumë nga ju ndoshta nuk e njohin. Shpresoj që ta njihni të gjithë. Ajo që ne kemi bërë për të gjithë përdorusit, besoj si kemi dhënë një utility, i kemi dhënë një shërbim të gjithë neve, që më para nuk e kishim, sepse më para gjithë porosit bëheshim me telefon. Dhe nga pushtypjet që marrim për ditë, për shembull, nga njerëz që njoh, i them mos më bëni shefin, më thoni çfarë mendoni. Thonë që neve nuk e imagjinojmë dot më që të porosisim me telefon. Na duket shumë komode babuni, është shumë kollaj. Dhe pse ndodh kjo gjë? Sepse aty ke gjithë informacionet, ke foto, ke imazhe, të cilat ne na ndihmojnë shumë, sepse ne jemi mësuar me Instagram, Facebook, duhet të shohim fotot. Kështu që ka evoluar eksperiencën e të porositurit online, dhe njëri nuk e koncepton do të më mos të porosisi pa babun. Restorantet, nga ana tjetër, kam pasur një evolucion të jashtë zakonshëm. Në fillim, kur unë veja në për restorante, gati sa së më godisim në një thikë. Qa është kjo babun, barbun, qa si kanë thënë, gjitha emrat. Unë i thoshe shife se është shërbim online, do mini më shumë klientë. Që duham ne klientët, ne i kemi. Nejse, ndodhi që restorante të futën në një treg online, i cili rriti kompetitivitetin, sepse më para, një restorant ishte vetëm në lagjen e vetë dhe njifni vetëm klientët e vetë. Në momenti që u futë në Baboon, filloj të merte review, të riste cilësi në ushqimit, unë besoj dhe shpresoj që babuni e ka arritur të themi deri në një farë pike rritjen e cilësisë së shërbimit dhe të ushqimit për të gjithë konsumatorët, sepse çdo njeri ka mundësinë që të lë një review dhe të thotë, shife, kjo gjithë më pëlqeu për këtë motiv. Oportuniteti është teknologjia, është teknologjia që është jashtë, pa teknologjinë nuk do bënim asnjë lloj gjëje. Nuk do ekzistonte as aplikacioni i babunit. Imagjinoni sikur të kishim 100 restorante, okay? Me 100 mijë veta që donin të hanin për ditë dhe me 100 ca motorista të cilët do t'i shërbenin për ditë. Do na duhej jo një fush futbolli, po 50 fusha futbolli. Tani mjafton të kemi një aplikacion. Brenda aplikacionit ne kemi gjithçka. I kemi të gjithë. I kemi shumë kollaj, janë të lidhur me njëri tjetrin. Na ndodhi një eveniment para 2 javësh, Google-i po ndryshon teknologjinë dhe për gjysmë ore babuni, më fal, për 10 minuta babuni nuk funksionoi.
Ai në orat 8 e gjysmë e darkës. U bllokua çdo gjë, ne nuk dinim çfarë të bënim. Imagjino, më vjen dhe një telefonat nga një motorist, thotë: "Ore, thotë, s'na punon aplikacioni." E di, thashë, po lere. Kështu që është oportuniteti i jashtëzakonshëm teknologjia, nuk mund të bëjmë dot më asgjë. Nuk e di, unë e shoh si një vlerë të jashtëzakonshme. Kurse për sa i përket të rinjve, neve me shumë pak mund të ndërtojmë një website. Me shumë pak mund të bëjmë marketing online. Para disa viteve që të krijoje një biznes, duhet të ndërtoje një lokal. Një lokal kushtonte 10.000, 20.000, 100.000 euro, nuk e di. Për të bërë marketing, do duheshin 10.000, 15.000, 20.000 euro. Kurse tani me fare pak lek, ne mund të bëjmë marketing nëpërmjet Facebookut, nëpërmjet Instagramit, nëpërmjet medjave sociale, të bëhemi të njohur. Kështu e kam bërë dhe unë. Ky është një oportunitet i jashtëzakonshëm. Ky është jeta e një biznesi. Temën e sotshme unë e kisha quajtur kreativitet destruktiv. Kreativiteti destruktiv aplikohet në gjithë jetën tonë. Babuni është një kreativitet destruktiv. Kjo është jeta e një biznesi, e cila fillon që nga pjesa e zhvillimit të ti, se cili prej nesh mund të zhvilloj një diçka në kokën tonë. Mund të afusim në treg dhe të arisim, të fillojmë të bëjmë biznes, jo të bëjmë një diçka sa për ta patur. Deri sa të arim maturitetin, kjo lloj skeme aplikohet në gjithë shka. Misioni jonë që në fillim është që të krijojmë një sistem i cili do të zhdukte përgjithmonë telefonatat, dhe ardhmja do jetë vetëm babun, nuk do ekzistojnë më telefonatat. Ky ka qenë misioni jonë që në fillim. Dhe ky është një kreativitet destruktiv i cili do shkatroj gjithë shka që ka pas të bëj me telefonatat. Gjithë shka, çdo gjë do jetë vetëm në aplikacion, vetëm në babun. Ju faleminderit.